pa. Shkarkimet, në shqyqy që kemi sot nivellin e liçenit në një kohë të pranueshme, që kina qytetin e Shkodrës po, që normal. Po, se nuk ishme dhe probleme dhe më të vajra. Dhe kena kena ndëmri, 2018 kena kena në okej. Sepse ne nuk e dim, dhe me thamë, se jenë në një situatë vizitore, nuk e dim se si do tjetë mui i janar. Nuk, unë mendoj që vitëm se ka fillu. Se do ndaj koha për 3-4 ditë, por mos e ndaj në mund kima dhe problemet të tjera. Shkrimja bose, shkrimja temperaturë. Ka, një në shkurt, një imi në një zonë ekspansioni, që do të thotë, në shkarkimit e centralit, kur jetë sigur, është zona e shkarkimit, është zona e në Shkodrës. Që do të thotë, o bot, o namalit, o bot, mori qenë oblik, pjesa e dajqit, fusha e trushit dhe gjitha dardhet pjesa pentar qas, belitur. Gjithë kjo zonë, në varsi të shkallës të shkarkimeve, është zonë ekspansioni. Është e logaritur e tjo që i gjithë kaskadet të kaskadet drinit që delet këtu edhe bunës. Do të dalë në delë. Shumë rëndësishme është të kontrollohet kjo për si mbajtur nivelin banorët për tani. Nivelin është shumë rëndësishme që menaxhojmë se sot liçeni i Shkodrës 7 cm më tepër se sa ishte dje. Dhe të duhet të kontrollojmë në një farë mënyre sepse liçeni nuk mund të shkarkojë kur shpejtësia e drinit është shumë e madhe dhe nuk kjo do të varet edhe nga prurit e liçenit. Por shpresojmë që të kemi një situatë menaxhueshme. Nga ana tjetër, dëmet janë kryesisht ndërsi. Domethënë, ne sot kemi rreth 1900 hektar të bujqësor të kultivuar të dëmtuar. 1900 hektar. Në të gjithë të territorit. Që do të thotë, kina kryesisht dru, jonç, foragjire, tentore, sera, kina bim dekorative që në qoftë do të ishte 3-4 ditë, ajo mund të rekuperohet. Por me një prezencë më të madhe që ne sa më sa vëmë rinë në territor, edhe po të ndalojnë shkarkimet sot, mund të zgjas minimalisht një muaj, 3 javë për të tharë territori, e ka bë damin dhe ajo shkaktohet. E vetmja mja gjë që ka tre ndërhyrje të domosdoshme. Ndërhyrja e parë është që nëse ne shteti jon prodhon energji dhe e prodhon nga ky lum pesë të cilit është edhe kjo zonë, pa tjetër duhet krijohet mundësia që në raste që ka shkarkime të bëhet e mundur sigurimi i produkteve bujqësore dhe i të gjithë prodhimit bujqësor të territorit. Në rastin kur kemi produkt, vazhdohet puna normale, se po flasim për territore bujqësore të formalizuara. Po. Nuk flasim për informalitet, po flasim për formalitet. Po dhe për informalitetet do t'i dalë në shpëzon. Ka bëgjën e vetë më bëgjë jetën në nërë. Nuk shumë e lejuar në mëzdu. Ja, jam shumë dakord, se dhe nga një herë, ajo është, se dhe nga një herë futemi në të logikën e... Kush është i formalizuar? Ne ishim ke shtëpia zonjës dhe ishim atë. Pastaj kavaleta e barit i kishte hyrë ujë komplet, me çfarë do ta ushqej lopën? Po themi, jo, është i del për zot. Tash do të ne si pastori se di Ramës i bim me formalizu lopën. Po, më vjen ne në fakt, jo, unë kam shuar formal. Por normalisht duhet më u dal për zot. Gjithë ky hidrocentral. Që merr gjithë të ardhurat. Se ne nuk i lem njerëzit me dalë nga dera shtëpis, pas pagun energjinë elektrike. Ma thënë drejtën, po thënë, e di shumë mirë. Tani, edhe ne kemi qik ato gabimet tona nga i herë në momentet caktume që mbyllim sytë kur duhet me mbyllë. Por, kjo që thu ti është një nga, është shumë e mundshme që mund realizohet. Kime qanë për zonat që përmbyten, për zonat e ekspansionit. Po, kjo është e për, kjo është e mundur. Sigurim i produkteve bujqësor dhe i punës realizuar nga të gjithë fermierët, lektorët, në territoret e veta. Dhe ndoshta Voltan duhet të angazhohet të gjithë, domethënë bashkarisht për këtë, kjo është realizueshme. S'ka arsye pse të mos realizohet. Se është asgjë dhe kostoja është zero për aq dëme, për aq sa fiton ti nga gjithë kjo kaskadë, me aq dëme sa ti ke për detyrë me ju dalë për zotë të banorë. Kjo është e para ndërhyrje, po them ligjore, që duhet dhe që ka efektin zero në budget, ka përshtypja. Edhe kryesoria. Unë mendoj që është e pranueshme, ka logjik, shteti i marë përsi për riskun, se thash, flasim për një zonë formale bujqësore. Sepse dëmi më i madh që është shkaktuar pa fundim tani është pjesa që lidhet me tokat bujqësore. Nga ana tjetër, se shtëpit janë lart, vetëm në rastin 12 ditë është një katastrofë e madhe. Në rast të tilla, qeveria mund të bëjë rishikim buxheti për një muaj në rast të tilla? Sepse duhet parë, a e ndimon qeveria për shumë bashkin tuaj që të thotë në kuadrin e decentralizimit në thonjza që kemi bërtit në aqë shumë për... Në mungesë të një ligji, minimalisht dëmë shpërblimi është i pa, është i detyrushëm. është i detyrushëm. Por, në momentin që ke një ligj për sigurimin e të gjithë kësaj pasurie pune,
Po tjetër që ajo funksionon në një zinxhir pune që është normal. Por është një shtet serioz. Patjetër. Dëryrja e dytë, ne në bot kemi pastruar 90% të kanaleve dyta dhe treta, po e thanë dhe banorët. Kanalet dyta dhe treta. Kanalet kryesore thon banorët janë fatos. Një plan edhe një ndërhyrje e orientuar për të gjitha kanalet e para kurruese. Po që vinë nga bodi kurimit. Se ne pastrojmë të dyta dhe të tretat, kur nuk e të parën, ajo nuk shkarkon. Dhe skala e dëmtimit të përmbytjes, dëmtimit nga përmbytja varet shumë, pra reduktimi i dëmit të përmbytjes varet shumë nga shpejtësia e shkarkimit të gjithë kësaj zone ekspansioni në det. Në qoftë se ne do të bëjmë të mundur hapjen e kanaleve në një plan siç duhet, nuk e ose në qoftë se nuk e menaxhojmë dot, e menaxhojmë vetë. Ne por të ndahet kjo histori një herë mirë sepse nuk menaxhohet ndryshe në territor. Kjo është shumë e rëndësishme. Ne kemi pastruar Qas, ne kemi pastruar Dajç, ne kemi pastruar Samrish, ne kemi pastruar Pentar, ne kemi pastruar Nobot, ne kemi pastruar Muriqan, ne kemi pastruar në Darragjat, ne kemi pastruar në Suka, ne kemi pastruar në Shirq. Ne kemi pastruar në Trol. Ah, shikon sa punëtorë janë gratë. Atëherë zonat atë. Na falni, ëh, nuk e keni. Do punë se kanalet. Dhimbja e madhe është e kryetarit Bashkisë, e Bashkisë edhe. Kanalet e para kryetarëse duhet pastrohen dhe ka pasur një projekt të Bankës Botërore të vitit, po kemi pasur përmbytjet e vitit 2010, është hartuar një plan i Bankës Botërore për shkarkimet alternative në rast përmbytjeve ekstreme. Do duhet të zbatohet dhe kërkohen investime. Por ai plan do duhet të zbatohet, se unë kujtoj që nga viti 2013, saktësisht, ne nuk kena pas nërhyje në infrastrukturë për emergjensë. Për emergjensë, po. U shkri si drejtoria, ja. Ajo u shkri si drejtori, bile se hoqë nga Ministria Mbrojtjes, ka lënë ke Ministria Mbrojtjes, ke Ministria Mbrojtjes, ka e ngelli prapë është pasë. Se emergjensë civile ka kanë financime direkte. Ajo shtonë ligji diga, apo kënë help post? Digat nuk menaxhohen nga ne. Jo, ligji diga. Po ekziston ligji. Ka dam problem. Po ekziston, por ai nuk e zbaton, po ka një problem, ka kanë privatizuar hidrocentralen dhe nuk menaxhojnë digat, por nuk kanë bashkëpunim me hidrocentralen dhe digat. Nuk kanë bashkëpunimin e duhur, edhe nuk kanë funksionimin e ose kjo kishte ndodhur me hidrocentralen në Shkopë. Nuk i bën. Shikoni çfarë ndodh. Jo, unë do të them, unë jam kujtësuar me bashkimin edhe mendimin e Vultanës, është shumë interesante puna e sigurimit të produkteve. Ideja është kujtësore dhe shumë domethënse dhe këto e pëlqynin direkt si po për një reagim. Po reagimin e patë pozitiv. Kan parë me siguri njerëzit. Jo, njerëzit. Jo, ta siguroj shteti. Shteti dhe me dal për zot. Për mua është shumë interesante dhe vlen. Dikush pronën e vet nuk ka. Direkt i çesh fytyra njerëzve. Edhe por duhet me kenë i sigurum edhe unë që kam 5 metra katror tok baçe sa ka kjo baçe këtu sa këtu jetën po edhe ky jetën nuk ka puna me pal edhe nuk ka puna me siguruar vetëm biznesin se biznesi janë 10 15 se në këtë zonë nuk kanë shumë biznese janë 10 15 po ajo ka shumë familjar që kanë këtu ka edhe metra katror por atë me atë produkt jetojnë por nuk e rriti salladën hudrin spinakun pazin me prasin me kujtun çetën edhe por nuk e Ja, ajo është duhet me shku në mënyrë sepse. Me çfarë do jetojmë? Në total është. Çfarë ordën është? Se ka lidhur me menaxhimin e përmbytjes. Bari, aty është edhe bari, aty është edhe lopa, aty është edhe pula. Problemi nuk është vetëm në rastin e ruajtjes në këtë moment që flasim për shembull për gjanë gjallë sigurimin e ushqimit. Kjo është kryetore për përmbytje. Po pra, po. Se jemi në një situatë që post përmbytje do të rikuperosh, kërkon investime edhe një herë. Do të sigurosh furnizimin për gjë në gjallë. Përmbytje do ketë. Do të sigurosh rimarrjen e tyre për mbytje do ketë, se ka pas të tjerë jetë. Absolutisht. Kanë pas këto pas përmbytje gjithë kohën. Po ne kur kemi qenë para 2 vjetëve ishim. Po, jo, këtu ka me vite që ka. Po ne kanë me fut investime fare. Por investime. Ne rrotu punën, margjinatura me. Ajo mund të ketë kosto shumë madhe për të. Jo, kosto se 30 vjet nuk është pastruar. Ishte bolle, ishte rrugue apo për 30 vjet. Me pa fillu para 30 vjet të investimet. Ashtu. Kjo është rruga më e shkurtër. Nuk e pastron dot një bashki. Ato duhet bëjë një strategji të madhe. Po patjetër, është kryeplan. Po bëj fakt. Këto mua vete jon që 70 vjet deri më sot. Bravo. Ky zonë është ku i prezantoni. E njëta procedurë, nuk e faj, asë jo si e një kryetore bashkije, asë Roma, asë Berisha, asë e njëzikurë. Së, a i kryetore bashkije? Po, shumë e dërgume, kom aspektë të gjithë. Mungë në shëpti, i këtë po gjithë se për dërë rrugë, do të dërë rrugë bërë dhe jetë. Po, dërë, është e vërdet. Nuk desë kësh ma honë. Është e vërdet? Nuk të duhet asmim. Nuk të duhet asmim. Falendere që ose ma vjenë, po nuk të duhet. Sot, a mungë është një tipë o
Këtë punjen ato. Ja, për këtë punë kanë ardhur. Herë, atë. E dyta. I çelimi jonë këtu. Po të ndërhurs. Nga kena kalu sistemin, Po shumë bëllë. Tonë, kena shumë. Ju falemderit që na prisni një. Nuk, në tonë kena doni tu. Ju jemi mirë njohës që na prisni një. 80 lek. Edhe vini për me ju prit. Me 80 lek kena morë. Një bukë, një kile makarona dhe kishe vajtë. Shka kështu. Ta shti, sot. Nuk mërë kush, ashtë të atë lekë, si që ishe bëjnë, nuk e mërë kush. Ashtë të kush, nuk e faj, në e në autokton të 400 vjetë, nuk në po faj kush. I tu, i në i tu dhe të kire. Bo ma se po se djali sot, ja shtetit, kur të nuk nuk keqa banë, nuk të dytëroj, asë nuk kam asë.